Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka takuar aktorin dhe shkrimtarin e njohur nga Kosova Çun Lajçi. Artisti ndodhet prej disa ditësh në Tiranë për të promovuar librin e tij të fundit. Duke përgëzuar për veprën, por edhe për kontributin e dhënë si artist dhe shkrimtar, kryebashkiaku e vlerësoi Lajçin si një vlerë të pasmuar për shoqërinë shqiptare. Jam shumë i lumtur që kemi pas bujtës në Tiranë Çun Lajçin e madh. Jo vetëm të 200 roleve, po të 200 frymëzimeve, 200 energjive, dhe sikur gjithë ne të kishim një minimum të kësaj energjie, të këtyre roleve në shoqëri, jemi të nderuar për gjithë veprën tënde, jemi të nderuar për gjithë shërbimin që i bën shoqërisë tonë, një shoqëri që edhe pse përçahet, e kupton kur i vjen një ilaç i mirë, edhe falenderoj që e ilaç i mirë për shoqërinë tonë. Po, që falemnerës shumë që më ke ftu, e ke marrë një shisë librash dhe e ke promovuar tënde. Pavarësisht roleve, pavarësisht viteve, por e ke bo burnin tënde që shkronjët për cilave ti dhe unë dhe prezidenti e kryeministri kemi arë në poste ku jemi. Gjithë qka fitohet me plumën në luft, por gjithë qka ndërtohet në pacjen, bi libin e bi dijen. Kësaj zguzojmë ti ikimi, se po ikem nga dija, nga libri, nga mendimet e atyne të kalumëve tonë, me vetë dije i kemi prej rajt tona. Në fund të takimit, Velia i dhuroj simbolikisht në shenjë mirënjohje i artistit të nderuar kullën e sahatit të Tiranës.